ndërsa sofka pa na prata t'jem. A na ka puna e sa në mëhonë kështë duha shko puna. Sofka që që thashtu është gjyshe. A qkojmë? Hajde, qkojmë për të tavolina e bardhë. Pra, sopi e tashi, havolle tani në mesin tonë. Nana Jonit, bjera e fatosit, nana e zonës. Nana bjera shisë, e mërë vetë. Me gjithë këtë bagajsh, apet që apet me ta nana Arjanit. Mirë se e sot. Mirë se ju gjej. Sko puna në shtoa për ti. Mirë se ju gjej. Qëta s'ki me honë? Mirë se erdhe? Jo, dhe dy valice... Mirë se erdhe në shtëpin të ndërë. A, pasam najtë me bujtë, jo? Jo, dy valice me foto. A, me foto, me pashkim e najtë me bujtë. Kjo, i përqen të gjitha asaj pase, i punës të ndërë. E registrume në këto fotografi. Pa, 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 jeta ime. Një pjesë, një pjesë. Fotografia parë që më rrasim. Lash, ato dy valice i lash më brapat. Ato rujë për nëjë dhikje. Qëka më rrasim me njerë? Cilë është aja? A, e dhjone, një busjeshtje e litë. A, e kemi lartë tja, ku e kemi ekranin. Ja, me syza dillit e me kapoqe, që që... Një vajzë moderne. Në Gjakovë, të ura shajtë. Qërme shma ka një... Ja ka një zemë, a që është... Drama rrëpullari, drama e parë televizive. Drama e parë, ku e qëllova bashkë të fotografiune? Po krejtu ka dojme të parat, me janë përgjedhuna. A qëllë e bashkë ku e qëllova unë në Gjakovë, drama e parë... Po qëllova... E dhe bukë ku gëdojnë. Rezet e dillit në Gjakovë të kënjaqin. Prasë... A thajtë diqka unë? Këto fone, e të pashtë. Përshikuesit tani dhe njerë pra, Sofia Thaçi Havolli, ka qenë edhe em kolege jona, dere i tash të boni kur është pensionu, kemi punu shumë vite bashkë, ka qenë regjisore e programit mëngjesit për ditë mbarë, kjo ka qenë vetëm njëra nga punët që i ka bërë. Mirë po? 18 programit mëngjesit. 18. Mbi 15 fleshat, që ma kanon ngërë shpirti. Një faj, gjithë një orë. Vesh po thua, Sofi, se e ke po punën me dashuri. Oh... Kërpo thua, kanon ngërë shpirtin e po atë kështu. Nështë nuk po... Unë jam modeste, po... Gjithë kom punu ma shumë se që më është kërku. Gjithë kom pas dëshirë me punu ma shumë se që më është kërku. Edhe tash pëse jetë shpia. Shpesh përna sugjerone, përna... Eto, është ka përna jo... Nuk i ndohet, nuk i ndohet. Dashurin për punën që jepo. Ajo... Më su trupe, s'pa të komi e kërosë të fotografia? Valaj... S'pa të rrim. A s'pa të rrim. S'pa të rrim. S'pi faj o shtajtu. E mirë kemi ata kur të arrim megavate... 800. 790, dikon ta... Tu ndështë ta prej reflektorave, zdi që ka u rrëdhën, se drejta vjen kam. Opa, që shka gjitha dhe njët bukër, shoha, bojë më shtu? Ja, kjo është fotografi private. Private, i këthej më rapsht. Këthej më rapsht. Kemi shumë që ka me pol me sopkën, kështu që minutat më ndihë nuk na premtojnë, a e fillojnë me fillimet e karierës. Nga 1907 vjeta, puna e parë që ke pas në Radio Kosovë. Radio Prishtinë. Radio Prishtinë, pa. Radio Prishtinë. Programi i dytë. Që që zëngjirë është ti në brenda. Zëngjirë është të da, mra. Omi është tash? Rezija? Arjan? Arjan. Ta prej kanonën, që të më shumë me bu. Me qëllë me boni, Arjan? A të kështë asë lejësa? Hajde, hajde. Jo, gjeria, ka ma mirë. Shto kur janë dhe të mirë më anë. Asë me hinë në gëzëllë. A ti si besot, a i të. Si dhjet, si dhjet, që që o khamatët. Vesh për tu të pinonës. Ja, ja. Ta më puna. Mirë, ishte duke të reguar pra, Sofia. Unë këm, jam fëmija i tret i që thukje cima bashkëzimit Habibës dhe Rustimit. Cima, pro... Për ndryshme vla. Për ndryshme vla, përsa ta për e them. Kemi banu këtu në Pejton, e për balë ishte Radio Prishtina. Dhe, si kur ta disha që unë këm e punu ndë një ditë aty, gjdo ditë... Kesh kërra ndë i pari? Jo, avre këm pas, gati që për balë. Edhe pa këm pas fatë njetë, shumë këm pas fatë njetë, qështë i rasishtë të bëshin si, dhësënë më dollin mu si në filmator, rasishtë jëmë punësu në... Ti ka do është zemra, Sofi, pra ndaj të janë realizuar. E dhe i këti, rasishtë jëmë taku me një shoqë që përnoj këveç
në Radio Prishtinë dhe ajo për livëtot që këtë kanë fillu me punu, e zdiqë, ajta për vim me pikafe, edhe shkum në radio në katin e nëmë, që ditu bëke një audicion, hynë a kilkoci, vajzë shpejt, si shkjo shosje, shkjo me marrë dhe shka, shpejt audicioni, më të artë janë ati poshtë, o në sjëmë për atë së mbriva, mi thonë Akilit, shku ma ti ma të shajt marrë për hirë, e lezova një kur s'ke asu, pa, dhe se kisha një të konkurru, po, po, edhe veç e lezojnë një në konkurencë të ngusht, edhe u pranova, më thërën, kom punu një një vjetë gjysë në programin e dytë të Radio Prishtinës, andaj u morën vesh të uftë me leke televizioni Prishtinës, punëtor pak ma Ma dalum. Ma dalum. Ta shpithojnë ma tutësa. Edhe në qëtën mu në televizion. Dëmë thonë, televizion të Prishtinës kom fillu një vjetë pas startu televizion i Prishtinës. E nësë shkoj ke lajmë... Bëshin përgaditje? Po, përgaditet. Lajmet shkëshin, në transmitojshin prej Shkupit. Dëmë thonë, na i qëshim, e bëshim i thujmë pogaqe, i thujshim ati materialet të qëshim në Shkup edhe ju transmitoj ke për Kosovë. Mandi 74 të në fillum, 74, 75 fillum me televizionje Prishtinës, njerë isha në redaksin e muzikës, ku ishim krit, në vërtet ishë një salë e madhe, krit redaksit ishim atje, e kulturës e muzikës, e hapur, të gjitha redaksit. Dhe mandej t'ju zgjanu, vjen kërkesa për grimer, për edhe vendosin atë drejtorat mu, e në që për... Si ma të gjaj, ka? Ma ndëru, po, ma ndëru në njerë profesionin. Kutër të asimë e gucim shumë pasen. Në tonë gja. Shkova në vesh televizionin Prishtinës me televizionin e Beogradit, e në kuadrë televizionin e Beogradit kom punu si specializim. A tje e një trajnë, në këllë mesh? A tje në televizionin e Beogradit. Televizionin i Prishtinës filloj një drama rrëpullari, është që të dikon. Kemi dikon. është... Kjo jo, ajo. Jo, në përshëtë e. Do shta në valigje. Jo, është këto dikon, por nuk është... Që po du me thna, që rrëpullari që kjo është? Na. Këtu e bërë i grimin e para, po, në këtë dramë? Jo, këtu më prunë, unë e vazhdoj qa me specializim këtu. Në të grimi i parë, po edhe e kisha si specializim. Edhe me këtë e kryva unë specializimin. Këtë rëpullarin e kom pas dhe tyrë aktorin 17 vjeqar, me përfundu me 96 vjeqë. Në kom pas qëtë shumë efekte. Kaluitë... Kallujt. Ka që shpitu se dërisa të kujtuat e amri? Së më kujtu, po. Kjo moment. Silvan Lokaj. Së tash fotografi këtë kom një mojnë. Ka startu me 7 mojtë, dhe e rejnë malë të gjërë. Dhe i sa njerë kom me të zeza, më ndë i kom zbarë, më ndë i të gjitha ato senë, dhe i sa është dohë 96 djeqarë. Dhe kom pasë sukses në ta. Më ndë i sukseset edhe Ti marë pjesë në shumisën e filmave, dramave, shqipe? Seriale televizive, këto filma artistik, më në shmilizu në dojnë. Një varmë. Dojnë, pra, përshë. A ti lezoj njeri u prej dhejo, për shambull, në filmin serial, ke bërë grimin, maskën, parukët, mustachët, make-up artiste këtë qenë. Vëqë make-up artiste këptohet. Kur pranver abonohet, po i lezoj gjitha era dhe lisi, proka, nën qarë. Po flinte vasha. Po flinte vasha, film gjithashtu, pikniku, fidani, një jetë e tërë, epoka para gjyqet, kopshti, i pleqris, drampra, ropullari që e përmende pak më herët, Emisione më humoristike, autobusi, ke qenë sekretare regjis, edhe make-up,
Gjithashtu, emisioni humoristike javore pa penges, emisioni humoristike treshi për shefi që e përmende, gjithashtu në emisione zbabice, në orët e vona, ma ndaj dhe të që kalu bështu në një stenesh. Pas nuk të shkjo në orët e vona, apo ja? Jo në orët e vona të vëtë. A, ka qenë në të vëtë, oke. Ka u theqë Florin Kelmendi. Edhe atëherë? Regjin e kompon në orët e vona. Për vitet të dheta, prap o kërku që regjisori ka qenë Besim Sahatqeu, babgjyshi i Rita Orës, edhe e Krem Kyreziu kalu në regjisor të Panvarën. Edhe ta që kërkoj këtë regjisor për të programit në vazhdimësi. Edhe Besim i vjen ato thotë me marë regjisor atër s'ka pasas akademijës, prej jashtë nuk kemi... Regjisor nga përboja. Po, edhe kështu që është mas mirë të këto, edhe ma mirë e dinë se prej skenografisë deri në fond e dinë këta që kanë punu këto. Edhe kështu që mu më vendosën edhe drejtor produksionin e këm pas babën e Agronvullës, edhe a i thotë, shpejt edhe ti martohesh, nuk është kjo puna, për ty kjo grimere, edhe ti kalo këtu në regjisë, shumë mire ki. Edhe në kalu në regjisorë të kategorisë. Po e të gjohë, e urt jo më të gjohë. Por të mara mirë? Po, po, më të thashë, gjithë monë më ka përcjellë pak fati. Qdo herë më ka përcjellë pak fati. Po dhe ke punu, është interesimi që ka qenë, të punu interesim gjitha fushën. Kom punu gjithmonë ma shumë se kërkesat që jenë bërë. Gjithë herë. Pra ndaj ki pas edhe sugjerimi, këshillat të tila, ku kanë dimu në avancimin të ndë edhe në drejtimet të ndryshmet përfshirë. Kom pas edhe ke umësu, për të zamë në Beograd më patë në thonë, jo, shefica si më erdhëm, o njëftu më tha, ti zanatin vjedhe, onë e së të mësoj kërqë. Që është përdojsh faktikisht zanat i vjedhët, nuk ta falë. Së fikë shtu nga këthënë edhe ti, shpesher neve. Po. Mos prit me të regu dikush. Shila kom prej Besimit, Besimi Sahatqeu që ka qenë shumë i mirë. Marrëm qena, për në ishim natën emisionet. Edhe këshilë është edhe për juve, për në ishim gjithë natën të lodhën. Edhe vike, të ke, qërë liroj të gjithë të muskuj, 5 minuta, duke që ke pushuar një 2 orë ke flejtë, edhe vërtet e shështë. Po këtë gjitha regjisor e kanë pas ekipin e vetë. Besimi që s'ka punu me ekip tjetër përveç me qëta që u mësu. Kjo është më e mira, sepse janë son punën njëri tjetër. Puna ekipore duhet me funksionu mirë. Si regjisore sfidat, besoj që i ke pas mandej matë më dhaje. Sidomos, kur përplasim në atë kohë ku ta shfarofron teknikat, herë nuk ka funksionu. Si regjisore kom punu në orët e vona, ka qenë një emision te për i mirë. Tepër me, hëllë kom nostalgji për atë emision. Përmendet, endet. Gjithë shka ka pas, spotet muzikori ka pas original, veç e në kas për atë emision. Qa është realizuar për atë emision? Për atë emision, pa. Edhe aty e kom realizu spotin e partë, Violeta Regjepagi që romantika kanga. Kanga parushme. Mandej të Migjenit. O tri spotet e para që më punu në Kosovë. Migjen Kelmendit? Migjen Kelmendit në tren për prezeren. Edhe burek të Sinanit. To tri spotet i pata punon. Mandej... Shumë emisione. Do njeve, do më në bujë spot. Veç... Dhe kjerë porosi. Veç porosi, ofertën. Veç për neve. Për ndryshe, Sofisu, në kom qafi thonë Sofka, se kështu e kom firë gjithë. Edhe Sofka, a ka qenë privilegjë punosh me gjithë këta emrat më dhej, ta asoj kohë? Po, ka qenë. Ka qenë elita, kulturës e intelektuale, ka asoj kohë? Ndryshe është punu. Të zonë, në era Elisi, 6 mujë ditë me qenë me një ekip, atër s'kena pas telefona, s'kena pasru gjo. Mirë po, fjale e regjisorit të kanë gjithmonë e fundit. Urdhër? E fundit. Është punu mas pari skena, punëtorët e skenës, jenë dalë punëtorët e skenës, kanë arë ndryqimi, kanë dalë ndryqimi, kanë fillu tonistat, provat e aktorve dhe mandej
grimi para kamerës edhe ka fillu start mirë, po njëherë në era Alisi vendosëm me pi qaj natën gjireshim edhe një vozë si bo një gjykimat me qaj atje edhe shkëshim rënd tina se besimi ka qenë shumë i rënd edhe kritu frigoj që mësë përna në zanë edhe unë pita qaj edhe krit vishim volqim në vend të ati që shkojtje me piqaj edhe tash erdhe rendi me shku që shë ka emni në i që man atë Edin Hajdari mikrofonin me ato si të peshkve me po pecalk, s'po du mi thonë pecalk me rënë si jo po kuptua me po e punojshim punojshim në një shpel edhe ish qëtësi e unë tash për mësë me mlevit disë ajo me më vibru toni u pështet ashtë në asel e pa e maj e mi ka kër besimi e tha stop edhe po qyrë mu po mshem me ato në cunë e ti ke majt mikrofonin a thash po shpejt këthema një e këqyre e këqyre ashtë toni mira ka shku mira kon Filaj me vërtit nësë më bëni makë sësanës, diqka në këtë, në fund të erë dhejnë e piqaj me në. E, këtë dhejnë që. Po këto janë pjesë që mbetën në kujtesë të pjesë matë mira, dhe të prapaskenat që i qymë. Prapaskenat. Gjdo pjesë e mire punës e ka adha pjesën e lezeqme, si që ishte në këtë rast të qoj. A ki momente tjera interesante dhe të që ka ndodhë gjatë gjirimeve? Do që në ka ndodhë. Në ka ndodhë. Të zonë në Radio Televizioni 21. Pa ta shku jashtë, kom punu një... Në Gjermani? Në Gjermani, edhe një takë më të më i Suedi, kom punu, e që këtë është shumë interesant, kom punu me amatera në Gjermani. Në tërë një grupë amatera është përneshin në teatër. Edhe, unë e kushkova në minua që ata amatera jenë tri, në djelë që ti që shtë përshamë. Ata e në vjetër, o? Kërrit, mas pensionit, kërrit, plec. Ti më reja aty. Jo, po, me se këmë të që amatër me ndojësha që veç këta tri duhet. Ato këri ishin të vjetër. Edhe atë matë e për kjo grimi teatrit, ju ndihmo isha sande. Vitën 2000 erdha u këtheva, edhe prapë si rasisht. Dhe e takova një ishë gazetarit të TVP-s, edhe përdojnë, ku janë këta të njësë njëshit? Tha... në rilindje 4.16. Edhe shajtë shkajtë isha. Edhe erdha në 4.16, kur hina në atë lift. O, është zotë, zotë, atë vjenë ora me u këthyju me shdrypënë. Kur takoha me ditën edhe me Florinin, në zotë, që fa, s'ka më këthyju, nesëm të jetë këtu me të pa. Edhe njerë, shkalla me një italitit të këtë të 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 lifti, për i thash lifti dhe se ta, na përbajmë kofe me ujt dita, na përbajmë kofe me ujt në 4.16 e ti s'po hi për lift. Mirë, që të rritet e kem liftin. Thash hajtra. Edhe fillova, vazhdova, për i vitin 2000. U pensionova. Eksperiencë e mirë, sepse këto eksperienca vi kemi ndo bashkë, faktikisht se kemi punu shumë. Që unë nisë të nishën e konsideri shkollë, akademi. Edhe është? Akademi. Të gjithë këtu kanë shku, gjithë ka ku kanë shku, kanë shku të shkollu. Prodhim i të rinjeve gazetarë. Që këto e pranojnë, do të të dhe institucionet tjera dhe medjet e tjera, sepse në njerëzit që kanë shku nga njështë një që kanë shku të mësumë. Jo vetëm në një push. Shumë është të vërtit. Hapësia për të shirëve të vetë dhe shumë e mojë. Tash më shta bjendë pak unë po flasë për për ditën, për drejtorat. Nuk për, unë jam pension, tash s'kom që ka me u esin. Mirë po, të vetëmën, shumë, jo të vetëmën, por shumë të meqme që e ka bo dita, studiot i ka bo stafike, me skenografi,
me ndryqim e krejt, qka nuk është në vene tjera dhe qka së kon për para. Pas paru dëshme me marrë me skenografi, me ndryqim e krejt to. Na i kemi veç i lëqojmë dritat dhe mu i me fillu me gjiru. Edhe studiot e mira harrodhë në ton që i kemi pas gjithë. Gjithë, po ato na i ka bo dita me të vërtet. Jo studiot e mira, po kushtet për me punu. Kushtet për me. Veç ka qenë dëshira, a dënë ti me punu. Veç që ajo ka mitë, a nëse e ke pas dëshira për me punu. Eksperienca jote nga biti 2000 deri në 2021. Po i bjenë që po? 21 vjetë punë në 21. Po, 21 në shikë. Po gjithsej? Sa vite punë gjithsej? Po. Prej ati momenti që ke shku në Radio Prishtinë? 74 jëmë me... Me 47 e 4 disa po mi. Përgatitje për teren. Po, në teren. Sikur kanë qenë shumë në modë në atë kohë këto shamijat. Çka? Dikush? O kishe me veçu për 20.000 vjet punë në vend të milionit 20.000. Në çka që ka me të mendje tash? Prapë ka shpirtin edhe rritën më ka nalë fleshi. Shëtë që se nga honë në flesh. Fleshi, se fleshi... Po, asë që... Ski shohat dhe pas e nga fleshi. Jo, vetë kom dash, se kom ujto në fleshi 5 minuta dhe drejtë shkom bifi. Edhe, kur gjë. Po, onë dhe isha me marë materialet ma tepër, me të partë me u lansu. Me marë asë ishë nga njerë ndodhë ke e gjitha në rriterës në një lajmë që ka ndodhë shpejt e redaktorit që qëta, po më jeti ka më në, a i të një vetë shpejt e merë ke tekst ndikon edhe, me rëndësi me dalë në të partë. Edhe, tani dytin flash e ndreshë me erë, po gjithë ka qenë gara për të partë me shku. Po dhe të partë kemi qenë gjithë. Edhe ke qenë një arkiv, po du me veçu këto, ke qenë një arkiv në vete. Që ta ke nxjerë shumë shpesh për situatave të ndryshme. Shumë përdora të ende, po se po se ajo ka mbetë edhe këtu. Mirë po shumë herë, po... Ma kujtove patarë një... S'kemi qenë situatat mira. Një kolegë patarë. Edhe sofë, si mi thonë sofë, po nga vëmë që ki material. Shpëtimi. Mule. Edhe patarë një kolegë edhe kërëm pa mua, ma shtot... Këtë ndokë si një një. Si a ke bërë shtyri në? Jo, me dhe ju tha i jeni tha për arkiv tash. Ma ndikur e pasë që jo... Që me të vërtit kemë. Që është poni ma arkiv. Po, ka pasë momente shumë të mira në listën ishë, tepër, tash për bjede se veç anë në listën ishin gjathmonë me ndaj që është njëshe të gjitha medjet. I ka ndru pa, ka ndru mënyrët punës, ka ndru... Avansime të onë, unë i pëtë ndreqë sendet për vetër fortë mirë. Në kom pasë kompjuterin, arkivin, temën folder, veç qka dhe që të më lukë, së po vjemë më safiri. Po lëvaç, apo dan që ta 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 që televizion më ka pëlqy në Stenesh, më ka pëlqy që kemi qenë si një familje. Jemi përlo rrëth punës, diqka? Jo përlo, po kemi bët dialog rrëth punës. Mirë, po me një herësi jemi skjeru, drejtën bife, kemi pi qaj, kafe. Qaj më ka pëlqy. Puna në ekipë është e tilë dhe nëse ti vazhdo me mbaj, nuk është gjithë kështë. Atëherë nuk funksionan. Gjithë kështë nuk është. Nuk të zingjire. Nuk përdi tjetër, asë... Ka qenë disa momente të zonë Fatoni, një ishë kolegë, Indjeri, ishë jo, po Indjeri, Fatoni njëherë në flesh e harron moderatorja mikrofoni, në shkoj shpica. Edhe tash në, o, që në bëgë, ka qenë njëherë ato një stjerë ima, ku ku përmu, ku
ko se ka mikrofoni, se ka mikrofoni. A i ka dalë u afru si kur që tu tash. A se? U afru që tu e? Ti jam bëjt mikrofoni. Që tu të jam bëjt mikrofoni. Mbollë. E prezentu si ka pas me lezu lajmë, do të qëpar sfide. Edhe kjo është gjithëshmëria, do të të jesh i gjithëshëm. Kjo është të punuarit në televizion dhe... Ekipi i vitë bashkë dhe ndaj... Artist në vete, të jesh i gjithëshëm. Mirë, a ka qenë maj letë apo maj fështirë puna në teatr, në film, në televizion? Këto tri pjesë që... Dalon shumë, të zonë, regjisor në seriale, filma, ka asistenta, ka kohë, e stopën gjerimin, kur danë, puni fonit, mirë pa në teatr e marrin, e ledzojnë, edhe aty kanë kohë. Regjisori televiziv, regjisori në televizion, nuk ka kohë, aty për aty duhet me mendu, edhe me u gjithë, me u gjithë. Të dhe gabimi duhet me regullu aty për aty. Aty për aty duhet me vendosaj, që ka po bëtë e kërë. Momenti për mu, momenti me shtirë ka qenë në një flash tjetër, ishte pakoja atisarit. Edhe një kolege jona e merë fëminë, aty njërësëm kanë shku për shpine. Edhe të është në flash, erdhëm kretje lezëj flash, ajo vajza e saj kolegës e kishë marë kishë vizatu një bredhë, edhe në bredhë paketat. Edhe merë me mend, edhe kërë duhet bashkë motin me shku, ajo përshkon me qëtë. Vitarja motin. Edhe të kletën ati, ha? Dhe më thonë kjo pamja që kemi tash? Mi paston shkoqit ma qëtë ku. Mi paston shkoqit e që tash. Së kështi. Së kështi. Edhe kërë kom pamja në ndalje, atë vizatimin e saj, ju thështë, hi që dillë shpicën, shpicën. Shpejt e kemi qitë shpicën. Vesh pritë që kur për më thrasin, kur për më thrasin. Pra që është e serioze dhe... E që të janë shpecia e televizionit, edhe kamermant, edhe krejtë këto reagojnë gjithë aty për aty. Me gjitha të Sofie, ke dashur këto programet që janë realizuar drejt për drejt, me gjithë stresin që kanë krijuar të këti si regjisore? U bë rutin dikura. Edhe në ubo rutin. Në drejt për drejt është mund duke të shumë e lejtë. Edhe kërës janë drejt senet vetit, ti pedim që ka më dvy që kjo, si ko përshamull arkivi ose kritë këto, edhe në përpara me ndonë, gjithë përpara. Kërpa përgaditit mirë është... Një redaktor dhe kjo Sofia vjen para lojmit. Po në gjejshë pomjet, edhe më ndoj që shkësh aty që i kom qëto pomja i pikë lojmit. Kjo pi vje që ke dhe në kontribut, jo vetëm fushën të ande në televizionin istëri, dhe ku do ku ke qenë, mirë po janë të rasta dhe për lojmet, me gjithë se se ke pasu blikim. Po, që një, është që... Mon vjen shumë keqë për tritë sot që vinë me punu për një rogë. Dhe më duhet punuat me dashëri? Fakt, edhe s'kanë fajsë edhe rogat janë shumë të ullëta. Edhe gjendja ndysha, po erdhe, serdhe, pranove me për me artë që atë rogë, sa do qëvarë është, po jepe maksimumin, puna, po telefonat, pak po pengojnë tash telefonat. Për ndryshe telefoni ku me bëri pak më herët, ishte Abazi cili dëshiron të me të përshëndet. A, o, falënderit shumë, shumë falënderit, shumë falënderit. Më ledhe? Ne, se ndryma se shkjo fotografi, si speqet në profile pictures në Facebook. Po, e mante? Ta bëj like, o dhe komend. Ashtë fotografi të bukura. E, aroma me fërë. E, që kjo është... Pa nevoj pak me tu qëtë. Kjo është pak një historinë vete. Në shtatë të rritë nuk e dinë. Po, ku në laksojmë bisedën, sepse gati dhe qemi atë të fleshet, a për dendit që është reagojnë. Fleshet, fleshet, fleshet. Ka qenë Eurovizioni, pej të gjitha republikave në ish Jugoslavin, o majke një festival, vitin 80... Jugovizia. Jugovizia. Eurovizioni, unë bajtë... Në Prishtinë vitin 80. Vitin 80. Ka qenë regjisor Besim Saci, unë këmë qenë asistente. Po, adhë qa, madhështore, është punu, unë nga njëherë kërë pishohë në emision nështu që kontaktit që flasin me telefon, fojnë ta buokon me vozit, fëhem në viteve, shumë vonë, ta është në basë luftës me vozit, biciklet, me bëktor. Jo, mërë, na kemi qenë shumë ma përpara.
kem punu shumë sa me më. Po ka qenë përqindje ma më të vogël. Po, por Sofia pra i përket asaj gjeneratës që ka thyt avurve. Edhe pse është me priardhje prej drenicës. Drenicake. Kemi parafysh këta, drenicake. Se po një drenicak ma dëvën shumë, frapa mbeton. Ja. E martu me laf plus. Nga. Kombinim. Po, on fa marrë herët të në pejtar. Prap, lagja pejtonit. Një farë prishtin alike, a? E kom fitu sa tusin. Ka mo letra. Pa. Sop lame të flash për la presin. Për gjenerata të reja, ti na e kilon një trashi gjimtar, toni të që... E një amë në shumë. Me entuziasm të një që... No, të pak me lavdu, shumë prezent, po... Jo, një mundu beso, një mundu të gjithë dhe mi, si shpeshëm kanë thirë edhe si policë, edhe qësh po bërtet shumë edhe... Kim bërtit shumë, që bërtit? Kom bërtit, kom bërtit. Po, me nëjshë që nështëta me zërja e qesë... Dhe thëjke, ka qenë një gazetarë vjosë. Vjosa? Durak. Durak, vjosa durak. A i dha ma shumë të këmë të ty si sa vjerës për jetë farme. Mirë pa. Të vjerës a vjerë. A sofke. Mirë pa, ma ndrej kemi qenë në regullë krejtë. Shumë në shorë që në fundë. Po s'ku marrit vallaj me tonista, s'ku marrit kërë. Me kryshme. A mi më shmenë. Me flash dhe me tonista, a. Me tonista s'ku. Me të që qenë në kodike, me nanën e një kamer marrit. Kolegi me na një kamermani tjetër, për të kujtojnë një gjana, Arjani. Kushtë kamermani tjetër? I diri t'i lërgëronit. Mukadesi, po, mukadesi, mukim edhe me babën, si jamin. Si jam gëronit. Po, si jamin, ata... Në kujtojnë është... Shumë histori. Duhet tjetër herë marrë. Anjani besofa, po të t'i keni hymë flesh. Duhet marrë dhe... Anjani me nëjë vetën që anë a kishe bu. Dhe pasi Fleshim, bra, sërë më ka fërëm, po akë merë të më duke. Bëjnë më duke. Bëjnë më duke. Bëjnë më duke. Kësë me të mi vazhdu prap. Po ka falim derit që eshem. Falim derit, Sofie. Do t'jeshtë prezente së rësh. Falim derit, shumë. Pra, kjo ishte Sofie tha që ha uoli. O ka që me... Mirko Gashi ka thane, kur së më zumë. Verën si më knaqë. Më knaqë. Falim derit. Lajme flesh.